Bashkia e Shkodrës është rikthyer në njësinë administrative Rrethina për të kryer një tjetër aksion pastrimi të territorit. Fadrumat kanë nisur punën pranisht SMT-s për të vijuar në rrugën e fshatit Golem dhe sipas një planit hartuar më herët, do të prek disa fshatra të kësaj njësie që një ndryshe si zonat e kuqe në hartën e ndotjes së territorit. Do jemi në Dobraç, në njësinë administrative Rrethina, tek pika ish SMT-s. Po bëjmë pastrimin në kuadër të gjithë pastrimit të njësisë. Kjo është një aksion që është marrë nga Bashkia Shkodër dhe do kryet, besoj, me sukses brenda pak ditëve. Ju bëj një mesazh sensibilizues banorëve që të hedhin betërinat në vende të caktuara dhe të kemi mirë kuptimin e tyre. Fushatat e pastrimit duket se nuk po japin efektin e tyre të pritshëm, pasi në shumë prej këtyre zonave ku është kryer më herët largimi mbetjeve urbane apo inerte, sërish situata ka precipituar si më parë. Gjendur në këtë situatë, drejtuesit e pushtetit vendor kanë ripërsëritur apelin që komuniteti të bashkëpunojë duke hedhur mbetjet në vendet e përcaktuara. Pritet që paralelisht me aksionet në terren të nisin xhobat si forma ekstreme për të parandaluar ndotjen e mëtejshme të mjedisit.